E dashur nën, e dashur Erli, të dashur familjar, miq, shok, koleg, bashkëpunëtor, që jeni sot këtu, apo ka pamundësia ndodheni shpirtërisht pranë nesh. I nderuar Zoti President, i nderuar Zoti Kryetari i Kuvendit, i nderuar Zoti Kryeminist Rama, të nderuar kolegë deputet, Zotri Ministra, i nderuar Zoti Ambasador i Kosovës, si dhe të gjithë ju që me marrjen e lajmit na keni qëndruar pranë, na keni shkruar apo na keni telefonuar. Në emër të familjes ju falenderoj të gjithëve. Sot qëndroj para jush me një dhimbje të thellë në zemër për t'i dhënë lam të mirën njeriut më të shtrenjtë të jetës sonë. Është e vështirë të gjesh fjalët kur humbet një baba. Humb një shtyllë të jetës tënde, një mbështetje të heshtur, një figurë që t'ka udhëhequr me shembull dhe dinjitet. Baba ynë nuk ishte thjesht një prind. Ai ishte një njeri me vlerë të rrallë, i drejtë, i qetë dhe i respektuar nga të gjithë ata që patën fatin ta njohin. Ai na mësoi se jeta duhet jetuar me ndershmëri, me përgjegjësi dhe mbi të gjitha me dashuri për familjen. Na mësoi të qëndrojmë të fortë edhe kur jeta bëhet e vështirë, të mos urim kokën përballë padrejtësive dhe të ruajmë gjithmonë dinjitetin. Çdo kujtim me të është një pasuri e paçmuar për mua dhe për ne. Fjalët e tij, këshillat, prania e qetë, të gjitha këto do të na shoqërojnë përgjithmonë. Sot duhet të them me krenari që jam djali i tij. Krenar për familjen që ai ndërtoi, për vlerat që na la dhe për dashurinë që na dhuroi pa kushte. Ai do të jetojë gjithmonë tek ne në mënyrën si jetojmë, si sillemi dhe si do ta duam njëri tjetrin. Largimi i tij ka lënë një boshllëk të madh, por gjithashtu ka lënë edhe një dritë të fortë, shembullin e jetës së tij. Dhe kjo dritë do të vazhdojë të na udhëheqë. Lam të mirë, profesor. Faleminderit për gjithçka na dhe, do të jesh gjithmonë mes nesh. U prefsh në paqe. Të dashur Lavdije, Arben, Erli, vllazë Qir e motër Fitrete, mbesa nipër dhe të afërm të tjerë të profesor Servetit, miq, shok, dashamir. Shumë e vështirë qenë ka të mbledhësh fjalët që do të thuash në lam të mirën e një njeriu të dashur, miku dhe shoku, bashkëudhëtari dhe bashkëluftëtari të viteve kur kishte më shumë dilema e më pak siguri, më shumë turbullira e më pak vizion, më shumë tronditje se vetë përmbajtje. Të viteve kur në vend të ndarjes duhej bashkimi, në vend të dëshpërimit duhej shpresa, në vend të dyshimit duhej besimi, në vend të urrejtjes duhej dashuria. Është e vështirë të mbledhësh fjalët kur shpirtin ta ka goditur lajmi i trisht dhe tronditjes i ndarjes nga jeta të një njeriu si profesor Servet Pllumbi. Një jetë e tërë njerëzore dhe politike nderdhet me ekranët e kujtesës që nga dita e parë e themelimit të Partisë Socialiste, në betejat e vështira opozitare, në udhët dhe rropirat e demokracisë së brisht, në mundimet e ndërtimit të një shoqërie normale me njerëzit dhe për njerëzit. Dhe gjithmonë ai ishte aty. Aty ku duhej më shumë mençuri, ku duhej më shumë besim, më shumë kurajo, më shumë largpamësi. Është për këtë arsye që të gjithë e quajtën, të gjithë e njohën dhe e pranuan si profesorin e socialistëve. Ti lësh trashëgim një force politike, madje një vendi të tërë
imazhin e një epoke, kjo nuk është një lavdi e papërfillshme, përkundrazi. Profesor Servet Plumbi ishte protagonist i historisë udhëheqëse të Partisë Socialiste në një kohë të vështirë të rëndë të tranzicionit politik të Shqipërisë. Urtësia dhe intelektualizmi i tij, qytetaria shembullore dhe guximi politik i shërbyen jo vetëm forcës politike ku ishte një nga drejtuesit kryesor, por edhe gjithë shoqërisë. Thonë se jeta nuk është ajo që dikush jeton, por ajo që le pas vetes për të kujtuar dhe treguar. Profesor Servet Plumbi ishte ndër të parët politikanë të tranzicionit shqiptar, e ndoshta edhe ndër të paktët që kuptoi se ardhmja nuk është më ajo që ishte, dhe ju përkushtua si mendimtar dhe udhëheqës politik, si veprimtar dhe organizator, ndërtimit të një demokracie reale, vepruse dhe të pa deformuar nga ambicje të errta, nga mlefi dhe bajraktarizmi, nga makutria dhe mashtrimi. Thelbi i ndryshimit në konceptimin e tij ishte ndërtimi i një shoqërie që funksionon, ndërtimi i një Shqipërie normale. Ai komunikonte me kohën nëpërmjet problemeve që shqetësonin shoqërinë dhe jo në të kundërtën. Ai mendonte se qeverisja dhe politika e mirë fillon te pragu i derës së çdo qytetari. Ai kërkonte që çdo shqiptari të mos i bëhej pyetja nga vjen, por secili të pyetet se ku dëshiron të shkojë, duke gjetur kështu të gjithë së bashku rrugën drejt Europës së re e të bashkuar. Mungesa e një mendimi intelektual kritik në kuptimin e thellë dhe koherent të termit, thoshte profesor Serveti, është fragiliteti më i madh i kësaj etape që kalojmë. Nëse nuk kemi një vizion të qartë europian, nuk është e mundur të ndërtojmë një projekt të tillë kompleks. Prandaj, në librat e shumtë që shkroi, në diskutime të niveleve të larta, në prezencën dhe drejtimin e kuvendit, ai me forcën e mendimtarit dhe efikasitetin e udhëheqësit politik i mshoi idesë dhe domosdoshmërisë që vlerat europiane t'i bartim në çdo qelistë të shoqërisë shqiptare. Ai udhëhiqej nga ideja e Einsteinit se për të zgjidhur problemet e një shoqërie, më parë e mbi të gjitha duhet të ndryshojmë mentalitetin që i ka pjellur ato problemet. Dhe natyrisht, jo gjithmonë ishte i lumtur për këtë aspekt të realiteteve tona. Edhe në vendin tonë, për fat të keq, intelektualët nuk janë gjithmonë edhe lider të opinionit publik. Ndikimi shoqëror nuk është domeni tyre, por është zëvendësuar nga komunikuesit radio-televiziv, ashtu si kantautorët zëvendësuan poetët e vërtetë. Profesor Servet Plumbi bëri përpjekje të jashtëzakonshme për të kundërtën. Si mendimtar dhe si lider, luftoi që politika të gjenerojë kapitalin njerëzor, që shoqëria të mund të zhvillohet, të mbajë në një nivel të mirë kohezionin brenda vetes dhe të adaptohet me ndryshimet e shpejta që përjetojmë. Atë e shqetësonte shumë ajo lloj politike që transformohet në artin e mpret të marrjes së votave nga të varfrit dhe të parave nga të pasurit, ndërkohë që u premton të dyja palëve se do t'i mbrojnë nga njëra tjetra. Dhe i gjithë mendimi i tij filozofik përmbledhej në sentencën se nuk jetojmë një epokë ndryshimesh, por jetojmë një ndryshim epokash. E prandaj duhet jemi në lartësinë e këtyre ndryshimeve. Në periudhën më të vështirë të socialistëve në opozitë, kur kryetari Fatos Nano ishte në burg, ai mbajti mbi supe përgjegjësi të mëdha, i përballoi ato me sakrificë dhe e drejtoi partinë me maturi, guxim dhe integritet. Ishte sinonim i ndershmërisë dhe përkushtimit. Ai ka meritat pa diskutueshme në modernizimin europian të Partisë Socialiste dhe në krijimin e një modeli demokracie të brendshme të pazakontë. Duke folur sot në lamtumirën e njeriut me të cilën patëm një miqësi të pakushtëzuar, të sinqertë e të ndershme, kujtoj një lamtumir tjetër plot 30 vjet më parë. Po kthesha nga një udhëtim i shtetit me merakun se kisha lënë nënën të smur dhe në aeroport më priti profesor Serveti. Pse pas ke dalë, profesor? Ndola për ty, më tha. Më pas ka lënë nënë. Po, më tha, dhe atë përqafim të ti nuk mund të harroj kur. Ashtu si mira njerëz në gjithë Shqipërinë, kur nuk do të harrojnë dimensionin njerëzor të profesor Servetit. Ai ishte mik i popullit. Çdo ditë, çdo ditë takonte njerëzit, të njohur dhe të panjohur.
intelektual dhe artist, punëtor dhe të papunë, student dhe fshatar, socialist dhe jo socialist. Dëgjonte pyetjet dhe u përgjigjet të gjithëve. Dëgjonte hallet dhe përpiqej të zgjidhte. Ishte politikan, ishte filozof, ishte mendimtar, por mbi të gjitha ishte njeri. Njeri që mbetet përgjithmonë në përjetimet e njerëzve. Lam të mirë, i dashur profesor. Përspari dëshiroj të shpreh ngushëllimet e mia të gjithë familjes dhe të afërmve të profesorit. Dhe nga ana tjetër të falenderoj në amikun që ndau zëmërgjërsisht këtë përgjegjësi për të folur për profesorin, gjë që e prita me shumë lehtësim, sepse isha në pamundësinë e plot për të përgatitur një fjalë siç do duhej të përgatitej një student përpara profesorit. Po ndërkohë edhe për faktin se unë profesorin e kam njohur pak dhe e kam njohur përgjithsisht nga larg. Për hir të vërtetës dua të kujtoj këtu se marrëdhënia me të është një marrëdhënie tipike e një antipatie reciproke në distancë dhe pastaj një simpatie reciproke në afërsi. Për vite që kurse e kam parë të shfaqet në sytë e mi, profesori përfaqësonte gjithçka që unë nuk simpatizoja. Konservator, marksist-leninist, sovjetik, e të gjitha ato që e shoqëronin figurën e tij kur vinte fjala për sulmet dhe për etiketimet që i bëheshin. Dhe ka qenë një nga mësimet më të çmuara të gjithë këtij rrugtimit tim, përballja me realitetin e njeriut përtej etiketimeve dhe kornizimit të tij në sferën publike. Dhe për surprizën time kam njohur një njeri shumë progresist, një njeri shumë dashamirës ndaj kujtdo që përpiqej të bënte diçka ndryshe, dhe një njeri solidar me mua në momente të vështira, i cili befasisht shfaqej në ekranin e celularit tim në mënyrë të papritur, duke më çuar fjalë inkurajuese dhe duke më ndihmuar të shoh se përtej momentit të vështirë dhe përtej atyre që dukeshin, kishte një kategori njerëzish të cilët e ndiqnin dhe vlerësonin një situatë caktuar me qetësi dhe me vërtetësi. Kur më shkruajti Beni që profesori kishte ndruar jetë,
Më erdhi si e papritur për faktin e thjeshtë se nuk e di pse isha mësuar me idenë që profesori ecste çdo ditë, edhe më dukej si diçka e paravendosur që ai do ecte gjithmonë. Dhe në ato pak raste kur e kam takuar e gjeja gjithmonë në formë dhe gjithmonë të dëshiruar për të folur për ato tema që ai kishte për zemër. Natyrisht që kur një njeri largohet, shumë çka që lidhet me të afrohet, por besoj se edhe kur ky afrim i gjërave si rezultati i momentit të tretet në kohë, profesori do të mbetet një pikë referimi në historinë e ndryshimeve dhe të ndryshimit e epokave, siç e përmendi Namiku, e padyshim një pikë referimi edhe për gjithë ata që do duan një ditë të kuptojnë dinamikat edhe historinë e vetë Partisë Socialiste. Por ajo që është ende më rëndësishme në këndvështrimin tim është kujtimi që ai lë mbrapa. Besoj që me zë ose pa zë, gjithsekush që e ka njohur, e kujton dhe ta kujtoj si një burr të mirë, si një burr të ndershëm, si një burr të mençur, dhe mbi të gjitha si një burr babaxhan. E kështu uroj ta kujtojnë gjithmonë jo vetëm djemt, por edhe mbesat, niprit dhe të gjithë të afërmit e tjerë, duke shprehur me dhimbje edhe urimin që të prehet i qetë në paqe, siç e ka merituar me jetën dhe me kujtimin që lë mbrapa.
Zirën të keshen